Aty ku ajo lind, miq, shok dhe familjar nderuan figurën e Muslim Qefalis, I njohur ndryshe si Bab Lymi. Misioni diplomatik për paqe e zhvillim vendosi që të vlerësoj këtë të mërkur figurën e Bab Lymit me titullin luftëtari tradicional I paqes në komunitet. Presidenti I shoqatës vlerësoi kontributin e dhënë nga Qefalia në shërbim të komunitetit. Ka qenë drejtues për vite me radhë në komunitet dhe me të drejtë quhet jo vetëm misionar paqe, po dhe luftëtar paqe. Njëri që ka dhënë kontributet e veta në komunitetin e ti, por gjithashtu që ka ndihmuar për të pasur paqe edhe midis komuniteteve të ndryshme tiranase. Administratori I komunës Dajt, Kujtim Qefalia, ndau me miq vlerësimin e tij për figurën e datit. Është e vështirë tash të folësh gjatë për babain se folën para dhënësit, para folësit, por dua t'ju them gjithë juve që neve si fëmijët e atij na del për detyrë të ecim dhe të mbajmë gjurmën e babait ton shembullor. Në përfundim të ceremonisë, përfaqësues nga familja si dhe miqtë e Bab Lymit veshën tunika simbolike për të përafruar figurën e Qefalis me ato të personaliteteve më të mëdha të paqes në botë.